Jetojmë në vitin 2022, por në Shqipëri, ende nuk plotësojnë kushtet minimale nga shërbime që janë në vendin ton. Situata në spitalet tona lë shumë për të dëshiruar përsa I përket papastërtive, apo edhe mungesës së medikamenteve më elementare në shumicën e rasteve. Një denoncim vjen nga një qytetar, banor I Lushnjes, I cili ankohet për gjendje në të cilën ndodhe spitali I qytetit. Sipas qytetarit, tualetet në spitalin e Lushnjes lën për të dëshiruar, teksa pamjet flasin vetë. Për shëndetje, shikojeni në çfarë gjendje janë tualetet e spitalit të Lushnjes. Kemi merak të sjellim të sëmurët, shkruan qytetari për JOQ Albania.